Siç e dini, dje ka përfundu procesi zgjedhor. Dëshiroj t'i falenderoj gjithë votuesit dhe përkrahësit e Partisë Demokratike të Kosovës, po dhe gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, pavarësisht se për cilin subjekt politik kanë votu. Ka qenë një proces zgjedhor demokratik. Dëshiroj ta falenderoj gjithë strukturën dhe listën e kandidatëve të Partisë Demokratike të Kosovës. E uroj fituesin, Lëvizjen Vetëvendosje dhe zotin Kurti për fitore. Sigurisht, Partia Demokratike e Kosovës ka prit rezultat më të mirë, unë kom prit rezultat më të mirë, i nevojitet tjetër rezultat Partisë Demokratike të Kosovës, po Partia Demokratike e Kosovës ka arrit me rujt votën e vet, me rujt elektoratin e vet, pozita i ka edhe përgjegjësitë e veta. Kur je në pozitë ki edhe përgjegjësi, sigurisht se unë nuk jam prej atyne që iku edhe mshefna mas përgjegjësive. Këto ditë do t'i kemi takime me strukturat e Partisë Demokratike të Kosovës, vendimet i marr në kohë, të analizuara, të peshuara mirë dhe sigurisht nuk vonohna në vendimmarrje. I kemi edhe festat e fund vitit, dëshiroj që gjithë qytetarët e Kosovës t'ju uroj vitin e ri 2026, shëndet, begati për këta dhe për familjet e tyre dhe pres që shpejt të konstituohen institucionet, vendi të ketë institucione, mos të kemi vakum institucional, vazhdon puna, vazhdon puna pa se mjaftueshëm kemi pas bllokada edhe mungesa dhe secili ta kryjmë punën e vet, edhe partitë që kanë fituar, po edhe ne që mund të jemi në opozitë me dhe kontributin tonë mrena përgjegjësive tona. Gjithçka çka është në interes dhe në dobi të Kosovës, Partia Demokratike jep kontributin e vet. Sa i përket marrëveshjeve ndërkombëtare, edhe në kalurëm i kemi votuar marrëveshjet ndërkombëtare, gjitha ato që janë dobi dhe në interes të Kosovës dhe qytetarët të Kosovës. Sa i përket çështjes së presidentit, unë e kam thënë që është proces i ndarë, unë pres fillimisht më konstitu kuvendi, me u formu qeveria, me vazhdu puna dhe kur të vje koha e presidentit, besoj që ka mundësi me u gjetë formulë qysh mu zgjedh presidenti edhe mos mu blloku vendi. E para ku ti e din që zgjedhjet kanë përfundu pram dikur vonë, koha nuk është që ka qenë e mjaftueshme me pa se çka ka ndodhur të ka ndodhur. Pra po ripërsëris, Partia Demokratike e Kosovës e ka rujt votën e vet, do të thonë edhe si përqindje edhe si numër të votave aty do të jetë, ndërsa sa i përket pyetjes së dytë, e thash që pozita ka edhe përgjegjësi. Dhe normalisht që mbi bazën e përgjegjësive marrën edhe vendimet edhe unë nuk jam person që kur në jetën tem i kum shmang përgjegjësive, do të thonë edhe i kum shmang normalisht kur ka nevojë edhe me marr vendime të caktuara, po i marr në kohë, mirë të analizuara, të peshuara dhe pa vonesë. Cilën pjesë po mendon të pozitëbërjes, a veç qëto 10 ditë fushatës, apo gjatë kohës të kaluar? Shiko, ja, tash unë e kam marrë Partinë Demokratike të Kosovës para një muaj dite, pak më shumë se një muaj ditë që jam kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, koha ka qenë tepër e shkurt që me mujt më marrë me organizimin e brendshëm të partisë, reformat në parti, zgjedhjet në parti, sepse unë po deklaroj sot që Partia Demokratike e Kosovës shpejt do të futet në proces të brendshëm zgjedhor, nuk ka pasur një kohë të gjatë zgjedhje prej vitit 2019 dhe do të fillon prej bazës, prej nëndegëve, duke i përfshi gjitha nivelet deri në zgjedhjen e gjitha organeve të partisë, sepse realisht është koha e gjatë dhe ka nevojë që të kemi një reformë, të kemi një ndryshim edhe të moshës, edhe të gjinive, edhe të profesioneve, gjithçka tjetër. Prandaj, nëse i referoni 10 ditëshit, besoj që fushata e Partisë Demokratike të Kosovës ka qenë shumë aktive edhe në teren, edhe në rrjetet sociale, edhe në televizione, kemi bo përpjekjen maksimale, do të thotë që na ta shpjegojmë programin tonë dhe prapë po e tham, në një situatë komplekse, në një situatë komplekse, bukur mirë të planifikuar se çka ndodh, do të thonë, besoj që Partia Demokratike e Kosovës ka bu punë të mirë edhe ka rujt votën e vet, edhe ka rujt trupin e vet elektoral, sigurisht se në të ardhmen është në një pozicion edhe jam i bindur që do të rritet edhe do të jetë parti fituese.